profesioni dhe përvoja punës më ka bërë me impostu ato që janë të rëndësishme për mirëqenien e fytyrës. Po, është e vërtet, unë me profesion jam farmaciste, edhe masterin e shkencave kom kryer në Bradford. Për ndryshe punoj që 13 ose 14 vjet tashmë në reportin e prodhimit në një industri farmaceutike, ku e udhëheqi prodhimin. Edhe profesioni dhe përvoja e punës, do të thotë, më kanë bërë me kuptu më thellësisht punën e përbërësve në një krem të caktume, edhe e kom gjesi një obligim me e nda këtë dije, kushtimisht me thonë, me një numër të audiencës që nuk e kësha para me ndu që ka me shku katë shumë që është sëtë. Katë. Ki pas shumë një rol të rëndësishëm dhe një farë ndryshimi për audiencën në rrjetet sociale. Na jemi mësu me pa influencere, të ndo përvojat veta, rekomandime të produkteve, po asnjëherë dikën i cili e një ma mirë këtë lami. Kështu që në momentin që e shfaq në rrjetet sociale, i jap shumë informata të rëndësishme dhe njerëzve me kuptu cilat produkte kombinohen, cilat produkte s'kombinohen, që ndoshta prej dikuj tjetër kanë qenë të i bo hapat gabim edhe kanë përfundu të krenari me akne. Kështu që për juve, sa kini përfitim ju gjithë këtë diturim e shpalos në rrjetet sociale, edhe pse do ta kemi temën e cila është pikërisht kjo, po sa kini interes ju me bo këto? Po, normal, për mu ka qenë, së pari ka qenë e rëndësishme, sepse në këto ditë ka shumë dezinformatë që është përndohen për mes rrjeteve sociale. Edhe vazhdimisht kam pa njerëz të cilët nuk janë aq kompetent në fushën për të cilën flasin, të japin disa këshilla të cilat shumë herë vintjen të gabuara. Edhe kjo ka qenë edhe një shtytje për mu që të jem më kompetente të flasë për diçka që është e fushës sime. Edhe kjo ka qenë ajo dëshira e ime fillimisht. Pastaj normalisht unë e kam tani më edhe brendin tim, edhe normalisht që është përmbushëse edhe e rëndësishme për mu me qenë prezente në rrjetet sociale dhe me vazhdu me mirë informu audiencën time. Vjosa, pse përdorin disa gjërat të cilat mujnë me shkaktu damët lëkurës? Për mu një krem, as mundën mi shmonë krejt këto? Pse gjithë mund ka diçka që s'duhet mrena një produktit? 90% kohës? Jo, kisha me tonë që kjo është ma shumë ma te për një dezinformat që i jepet prej disa organizatave të cilat nuk janë shumë kompetente, të cilat janë EWG, edhe nëse e prek një përbërës aty që të qetë që është hazardës, e rezikshme, se tashmë aplikacione pi kontrollojnë edhe një ditë prej ditë është ishë atu e me du tashtë që ka me përdor, kjo i keq, a i keq, ajo i keq, që ka me përdor, në? Disa organizata që sponsorizohen prej disa këta dion kompanive edhe japin shumë dezinformata. Gjdo do të tëtë doza e bën helmin. Nëse po të flasë pikresht për parabenet, janë konzervus, është një pagina dhe një pazoli. Për to flitet zjetër që tojnë në rrjetet sociale e bile-bile edhe brendet e njohura botnore, si s'po përmendim e emra, në paketimet që i qesin, edhe pse ata shkencëtarë që i formulojnë ato produkte e din që nuk ka dëm për atyre, prapë e vendosin paraben free. Sepse e kanë kuptu që masa e kanë dëgju që parabenet janë të rrezikshme, për këtë arsye edhe vetë brendet botnore e paraqesin që një produkt është paraben free.